Në kuadër të zbatimit të planit të masave të përcaktuara në planin operacional të koduar sundimi i ligjit, bazuar në inteligjencën policore, shërbimet e policisë Durrës në bashkëpunim me forcat speciale Shqiponia kanë finalizuar operacionin e koduar Qitësi. Gjatë operacionit u arrestuan në flagrancë shtetasit me inicialet IS 56 vjeç dhe MS 19 vjeç, babë birë të dy banues në fshatin Rrushkull për veprën penale mbajtje pa leje dhe prodhimi i armëve, armëve shpërthyese dhe municionit. Po kështu, shtetasi me inicialet KP 19 vjeç, KJ 20 vjeç, AT 18 vjeç, AH 19 vjeç, ET 19 vjeç, të gjithë banues në Tiranë për veprën penale moskallëzimi krimit. Gjithashtu, në vijim të operacionit, u referua materialet në prokurori ku nisi procedimi në gjendje të lirë për një 17 vjeçar për veprën penale moskallëzimi krimit. 7 rinjtë e arrestuar, proceduar që u kapën në flagrancë, pas sigurimit të informacionit, sa ata po përgatiteshin për të qelluar në kodrën e fshatit Hamallaj me armë zjarri që i posedoni pa leje me qëllim postimin e videove në rrjetet sociale. Gjatë operacionit u qet arma e zjarrit Kalashnikov, me të cilën të rinj kryenin qitje. Në vijim gjatë kontrollit në banesën në shtetasve me inicialet 1S dhe MS, ku ka 50 vjeçari, policia gjeti dhe sekuestroi një armë zjarri pushk dhe municion luftarak. Së bashku me armët u sekuestruan 2 automjete me të cilin lëviznin këta persona, si dhe 8 celular. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Durrës për veprime të mëtejshme.